Në kuadrë të informit tërësore, Këshilli i Lartë i Drejtësisë mbetet institucioni kyç, ku duhet filloj dhe të përfundoj reforma në sistemin gjyqësor. Modeli ekzistues nuk është gjithë përfshirës, përsa ko nuk përfshin gjykatën e lartë, në kuptim të emërimit, kontrollit dhe përgjegjësisë disiplinore. Jemi të mendimit se duhet të ndryshojnë dhe kushtet për të zgjedhur anëtar i Këshillit të Lartë të Drejtësisë, që sot zgjidhen nga konferenca gjyqësore kombëtare. Zgjidhen gjyqtar prej më pak se 10 ditësh në ushtrim të detyrës. Sipas këtij parashikimi, mbeten jashtë konkurimi për qenë anëtar të Këshillit të Lartë të Drejtësisë prurit nga shkolla e magistraturës. Ne isim proces gjithë përfshirës të ketë jo vetëm konsensusin e aktorëve të fushës, por edhe të aktorëve të politikës. Kam parasysh këtu aktorë të opozitës, të cilat duhet të jetë aktive jo vetëm në faktin e numrit të nevojshëm të votave që kërkojnë ndryshime kushtetuese, por edhe për të garantuar një reformë të qëndrueshme dhe të vazhdueshme në vite.